para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Fansat janë të bindur se ka filluar një betejë virtuale mes Dafina Zeqiri dhe Era Istrefit për një palë vath. E dëgjuat mirë. Të dy artistët janë shfaqur në një kohë shumë të shkurtër me një palë vath perla të njëjtë dhe ka qenë Dafina Zeqiri ajo që ka lënë indikacione se Era e ka kopjuar. Një prej postimeve të saj është shprehur: "Çka është më rëndësi tek perlat është fema që i vesh ato." Për më tepër, ajo e ka quajtur dikë pa emër qesharake. Një pjesë ndjekësve kanë kritikuar se sa i përket frymës toksike të krijuar për një palë vath me një prej kolegëve të saj. Ajo ka postuar postin e një prej koncerteve të përbashkëta që vajza do kenë në mes të kësaj situate që ka postuar rrjetin. Ndërkaq, Dafina, postimin para lajmëruar për koncertin, e ka bërë vetë përmes një videoje, duke zgjedhur të mos e shpërndajë postin ku shfaqet bashkë me Erën.